내 뜻도 있어. 이제 라라토나 카나린티 라토키노 뇨이 노테얀터리니나 카나린티 오야멘데 레츠프레토 유튜브라케이 비디오트미야 케이런 테크 카날 오케이 파우머코토토 파블루알 비디오나 코마 테타 비디오야 리얼레토 메니테마 투만타란시트메 테타 디타토와츠메 Gajwara kiri-kiri nye ta jita ba Mbara tse pa kado Ve yu po ta Ve ta mbata chunde ta take ni Ok, ye to ta Ta ni do Po uploado e video na Ta te to ta Archo data Nize ta beta I bi e ta parenta Ne la po Chito do ta parenta yu e dini ta ke mingi nye video ta rele Po uploado e video nse yu ta tukone Kata video do ta tukone Ta parenta jeta Ok, na niya nara te bia Ok, ta ni po Na koja uploado e ta video ya Una po Kan la vetura na ele do Më valën, të nuk po më vinë në vjallët Tani do bëhe më gati që të do dalën në lokale të veç të to i këri që linje qot Edhe për që të gjithë të ju marë me vete Okej, okay, më ndiqeni Okej, okay, një që për a u për gati Kërë ta u të fiti ima për qotë në të rejt Për e të ju të përlaqe, i më lini komente të portën video të në që ju përlaqe Apo jo, jam bërë kotik Okej, valim njeri që më ndoqet Uroj i tja kalon një super sot Pasë këtë do që vëmi në video në arëllat me Tu po e mbëlla, ju do që koni video të pamjena që do bëj nga këri të linje, nga të rika, nga lokali Ok, të përre të YouTube le që i mëtëroni të linë like të për të karaj të le që të përni atë tile në kome mëtëroni të bëni le komente ku atë ti për që të gjërë që ja kini kaluar Ok, patëm që vëmi në video në arëllën të me kaloni të me më bukër të